Kam humbur shumë njerëz. Nëse rrethi im i miqve zvogëlohet dhe pak, kam frikë se nuk do të jetë më fare një rreth. Por, në këto momente, thjesht dua ta mbush botën time vetëm me njerëz që unë i dua dhe po ashtu që i respektoj.